popullsisë, bëhet fjalë për vaksinimin e moshave mbi 85 vjeç, të cilët faktikisht janë njoftuar nga mjekët e familjes dhe ato duhet që të shkojnë në qendrat shëndetësore, ndërsa në pjesën ku janë ngritur qendrat në qendër të Tiranës, do vaksinohen personat 85 vjeç, sepse normalisht dhe gjendja e tyre shëndetësore është disi më e mirë dhe mund të ecin dhe mund të vinë pa probleme në qendër të Tiranës. Grumbullimet kanë nisur, qytetarët janë mbledhur pranë dy çadrave ku janë ngritur 10 pika injektimi për të bërë për të kryer vaksinën dhe do marrin vaksinën Sinovac. Po, po. Në këto momente, sa po erdi dhe Ministria e Shëndetësisë e shoqëruar dhe me kryetaren e Komitetit Teknik të Ekspertëve, zëvendës Ministren e Shëndetësisë, Mira Rakacolli. Po, po Ermelinda. Dhe vaksinimi, si që po thoja më sipër, do bëhet me vaksinën kineze Sinovac. Qytetarët, të paktën me kontaktet e para që unë pata, janë njoftuar nga mjekët e familjes që do marrin këtë vaksin, por në disa raste është bërë dhe disa persona, disa të moshuar nuk kanë pranuar që të marrin vaksinën, u kanë kërkuar që ta shtynë të paktën me një javë dhe kjo për shkak sepse janë skeptik sa i përket kësaj vaksine të sa po ardhur. Ato është hera e parë që do injektohen vaksinat kineze në vendin tonë. Pak ditë më parë erdhi një sasi prej 192.000 doza. Po, Ermelinda, siç e shihni, ka grumbullime të qytetarëve, ka dhe forca të policisë që u tregojnë që duhet të bëjnë kujdes dhe të mbajnë distancimin. Fillimisht ato kanë disa pika që regjistrohen dhe operatori jon na mundson pamjen. Ato regjistrohen, japin të dhënat e tyre dhe situatën e tyre shëndetësore dhe më pas drejtohen në pikat e tjera që janë pikat e injektimit. Po, Ermelinda, procesi i vaksinimit është përndar edhe në qytete të tjera? Procesi i vaksinimit në qytetet e tjera është shpërndar vetëm për ato kategori, për kategoritë që po bëjnë vaksimin me Pfizer dhe AstraZeneca, që janë stafet shëndetësore dhe personeli ndihmës i spitaleve rajonale dhe ambulancave mjekëve të familjes, por edhe për arsimtarët. Ndërkohë, kjo vaksin, domethënë vaksina kineze Sputnik, më fal Sinovac është shpërndar që ditën e premte ka nisur shpërndarja në gjithë ambulancat e qyteteve të tjera për të bërë të mundur dhe vaksinimin e popullsisë mbi 85 vjeç në qytetet e tjera dhe kjo gjë do vi gradualisht duke ulur mosha sepse normalisht fillohet nga mosha më e madhe dhe sa vjen duke ulur në 85. Po. Mirë, Ermelinda, nëse mund të drejtohem me një pyetje tjetër, cila është pra ambicia e ekspertëve të shëndetësisë, sa persona mund të vaksinohen në ditë? Sa do të arrijë numri personave? Normalisht qeveria shqiptare ka deklaruar se brenda qershorit do vaksinojnë rreth 500.000 persona dhe minimalisht i bie që të vaksinohen 7.000 persona në ditë. Por ditën e djeshme, Ministra e Shëndetësisë deklaroi që do arrin të vaksinojnë mbi 10.000 deri në 15.000 është synimi i tyre që të vaksinojnë në rang kombëtar gjatë një dite, në mënyrë që edhe imunizimi të jetë më i madh i popullsisë. Po, po. Po, Ermelinda, po përsa i përket kategorisë së arsimtarve, sa përqind e tyre është vaksinuar deri më tani? Sa mësues kanë marrë vaksinën AstraZeneca? Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, deri më tani janë vaksinuar rreth 20.000 mësues që i bie të paktën diku te 64% e tyre, por nuk janë vetëm mësuesit kanë përshtypjen te kjo shifra sepse ditën e djeshme nga disa mësues që janë dhe në shkolla private kanë thënë që dhe ato e kanë marrë vaksinën dhe nuk themi dot
kjo përqindja i referohet atyre të dhënave zyrtare duke pasur parasysh që ne kemi rreth 30.000 arsimtarë në shkollat publike. Por nëse fusim edhe edukatorët e kopshteve dhe mësuesit e shkollave jo publike, atyre i bie që përqindja normalisht që ullet. Por mësues të vaksinuar me dozën e parë të AstraZeneca-s deri tani janë më shumë se 20.000. Dhe duhet të rikujtojmë diçka sa i përket vaksinës AstraZeneca-s, është lënë që sipas protokollit dhe është deklaruar edhe për Klan News që doza tjetër e vaksinës do bëhet pas 8 javësh ose 12 javësh, për shkak edhe të studimeve të fundit që janë bërë që kjo vaksin rrit antikorpet nëse doza e dytë do jepet më vonë. Edhe pse vetë kompania AstraZeneca e ka deri në 4 javë dozën e dytë të vaksinës. Por në vendin tonë është deklaruar nga institucionet përkatëse dhe Ministria e Shëndetësisë që do jepet një afat nga 8 deri në 12 javë mësuesve për të bërë dozën e dytë të vaksinës. Po, Ermelinda, ditën e djeshme, kërë Ministri Edi Rama në një bisedë telefonike që kishte me Presidenten e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, tha se në vëndin tonë do të mbërinë 651.000 vaksina Pfizer. Për cilën kategori do të funksionojnë këto vaksina? Ndjes, duhet të korrigjoj, kjo dozë vaksinash nuk pritet që të vi vetëm për Shqipërinë, pritet të vi për rajonin e Ballkanit. Të paktën këtë informacion kam dhe i bie që kjo dozë do shpërndahet në disa, kjo sasi do shpërndahet në disa shtete dhe normalisht do jetë në bazë të popullsisë. Pra do shpërndahet për Serbinë, Maqedoninë, Malinë e Zi, Kosovën dhe Shqipërinë, edhe Bosnjë-Hercegovinën të mos harojmë, dhe Shqipëria i bie pak a shumë që të ketë 100.000 doza diku, nëse bëjmë një përqindje të popullsisë Shqipërisë dhe dozave që pritet që Bashkimi Evropian të shpërndajë për rajonin e Ballkanit. Normalisht kjo pjesë e dozave të Pfizerit duhet të thonë që komiteti i ekspertëve të imunizimit ka deklaruar që ne do vazhdojmë që ato qytetarë që janë vaksinuar me dozën Pfizer, edhe dozën e dytë do ta marrin po Pfizer. Edhe ato që janë vaksinuar me AstraZeneca do marrin sërish AstraZeneca. Kështu që ato doza që do vini bie që do jenë për dozën e dytë të stafeve shëndetësore, të cilët kanë marrë dozën e parë gjatë këtyre ditëve dhe normalisht do vazhdojnë që të marrin dozën e dytë me këtë vaksin. Por kjo normalisht mund të përdoret edhe për forcat e rendit, Pfizeri, për shkak sepse dhe ato janë një ndër kategoritë prioritare që qeveria dhe Ministria e Shëndetësisë ka futur si prioritare në grupin e vaksinimit pas mësuesve. Po. Ermelinda, mund kemi një intervist nga personat që presin të vaksinohen? A mund të marrim një intervist? Nga ata? Po, nësë është të mundur? Operatori jo, në këto momente duhet të nëndimoj që të largohemi dhe të shkojmë drejt personave që ne mund të intervistojmë, po